Qeveria për herë të parë ka vendosur sot që punonjësve të policisë të sigurojë një trajtim special shëndetësor. Kryeministri Rama ka firmosur një vendim ku parashikohet se çdo punonjës i policisë që do të ketë nevojë për mbikëqyrje shëndetësore, vizita apo dhe operacion, do t'i ofrohet një shërbim i veçantë. Këtë lajm kryeministri ka bërë të ditur gjatë takimit që zhvilloi në Durrës me fëmijët e policëve të rënë krye të detyrës. Më tej gjatë fjalës së tij, kryeministri Rama tha se qeveria do të vazhdojë të mbështesë familjet e dëshmorëve të policisë, ndërsa premtoi se mbështetja financiare dhe morale do të rritet për të gjithë efektivet e policisë. Në këtë takim ishin të pranishëm edhe ministri Tahiri dhe drejtori i përgjithshëm i policisë, Artan Didi.